Rënda filin e dëgjuam pranga Sheka. Do ta dëgjojmë në fund të intervistës edhe një këngë tjetër për të gjithë ju që nuk ju mjaftoi vetëm kënga e parë nga Sheka. Do të lidhemi me Giorgio Fusco në një lidhje direkte bashkë me ne. Mirë se vë takohemi. Përshëndetje Giorgio. Gjatjeta. Përshëndetje gjithëve. Faleminderit që je bashkë me ne këtë pasdite. Faleminderit juve për ftesën. Jam shumë që jemi së bashku, do të nga tregosh pak për Shegën, si lindi Shega, një grup me një amër kaq të bukur. Absolutisht. Dhe nuk jam shumë i mirë, por mund provojmë të komunikojmë. Prezentojmë, unë jam Giorgio Fusco, jam pjesë e bendit Shega. Nuk jam i vetëmi antari bendit, jemi 5 në fakt. Do të përmend të gjitha emrat e qunave, do më thënë Saverio Guzzetta, Giorgio Ciulla, Alessandro Ferrantelli, dhe unë që jam Giorgio Fusco. Por rrugë ka në violin? E Serena Cosentino në violin, po. Do të 5 gjithse, jo 6, Giorgio? 5, po, 5. Grupi Shega u lindë disa vjetë më përpara, letë themi në vitin 2016, paka shumë, kur kemi bërë koncertin e parë në fshatrat Arbresh këtu të Sicilisë, sepse vijim ka pjanë e Albanesi, Hore Arbresh, veta afër Palermos, këtu në jugun e Italisë. Ne, si qëllimi i grupit është trashgojmë gjuhën Arbresh, jo vetëm në një mënyrë tradicionale apo folklorike, por edhe të shkruajmë kënga në gjuhën tonë të përditshme dhe të flasim për përditshmërinë tonë, për emocionin tonë dhe gjitha ato gjyra që na prekin shpirtin. Përse i përket i fakti, normal që diçka që na preku shumë shpirtin dhe jemi shumë të lumtur të kemi bërë, është udhëtimi i fundit në Prishtin, koncerti i të shtunës, sepse ka qënë diçka me të vërtet fantastike. Dhe po, kohën për të folë dhe për të. Si unë djetë të shtunën në Prishtin, si ishte këtu? Ishte.